pëlqen dhe dua ta shoh atë reagimin. Atë do të bësh një surprizë sot Angelina Nikës? T'ia bëj unë? Po, t'ia bësh ti një surprizë. Po çfarë mund t'i bëj unë Angelinës tu? Ja ta them unë. Shko aty pas, shko aty pas, se duhet marrësh dikë. Një marr dikë? Një fans të jashtëzakonshëm të Angelinës. E ndjej që është një gjë shumë e bukur. Shko aty pas. Moj goce. Friti her. Moj. Do t'ja japësh patjetër që t'i japësh dorën. Do t'i japësh dorën natyrisht. I hate you. I love you. Besoj që e kam të vërtetë. Besoj që. Shiko, kamera, nuk është i ftuar fare. Nuk është i ftuar fare. Jeni vetëm ju të ftuar, a? Ishte vetëm një surprizë, po edhe për t'i kujtuar publikut që Jakub Ferri është kënga me cilën Angelina është dashuruar me ty apo jo? Yes. Kjo ka qenë kënga, domthonë paraqit në festival Gjergasës në tetor. Dhe kjo ishte kënga e dytë në shkurt të 1984. Okay. Dhe aty me këtë këngë nga ishte poeti Marashmili, kompozitori Kolsusaj, unë këndova për herë të parë, fitova çmimin e parë, po fitova edhe jetën time. Sa bukur kjo, fitova jetën time. I love you. Shiko. Mos fol pak se e shoh Angelinën shumë të emocionuar, i ka sy të gjithë lot. E ktheva 40 vjet më avë. A? Ka qenë e vogël. Jo, nuk e dija. Jo, nuk e din të asjoli të beton, nuk e din të asjoli. Mua më dhej privilegje që të merja legendën të asjolja këtu për para kamerave. Ishte vërtet e bukur. Mund të shkosh edhe aty afër, nëse do ta përqafosh edhe trish pak afërt. Se ta e ndryshoj skenarin komplet. Thank you.